Ndërkohë ne koalicioni shqiptar për familjes edhe jetës së bashku me disa lëvizje të tjera të djatha konservatore, jo domosdoshmërisht partiake, por konservatorë të lirë mirës mendimit. Jemi mbledhur dhe kemi ndjek deri në orën 4 të mëngjesit, ka pas komunikim për media, ka pas komunikime aty nga ato foltorët tona në kampin ka interesante, pro Trump. Në kampin pro Trump, në klubin pro Trump, në klubin e Trump, Trump Club. Po, Trump Club. Edhe në fakt unë e prisja. Ushtuan deri në momentin e fundit mbështetësit? Unë e prisja fitoren në fakt. E prisja. Unë e prisja. Më duhet që të ta shpreh ditën e djeshme kur kemi patur edhe bisedat me shqiptarët, të cilët ishin në Shtetet Bashkuara të Amerikës, pata një ndjeshmëri që do të kishte një rezultat të tillë, pavarësisht se sondazhet tregonin që do të ishte një diferencë shumë e vogël, po diferenca nuk është në fakt dhe aq e vogël, edhe pushtetet janë të rrëmbëra në të gjitha shkallët. Në fakt të majtët në Shqipëri, me që ishim kemi këto shqiptarët e diasporës, po nisim me shqiptarët e Shqipërisë. Të majtë në Shqipëri kanë uruar, shpresuar edhe duart rokitur, madje nuk e kanë diskutuar fitoren e kandidatës Harris, e cila për hir të vërtetës, duke u krahasuar mes platformave politike, nuk ishte një platformë e denjë për të përballur me platformën republikane. Fakti është ky që presidenti Trump është demonizuar, është anatemuar dhe është goditur figura e tij. Karizma e tij, personaliteti i tij është trajtuar si një personazh arrogant, diktator, një Hitler i mundshëm për Amerikën etj. Pra, të majtët me shumë fines zhvendosën lojën politike nga platforma elektorale, nga 5 pikat kryesore të Trumpit dhe vendosën tek gara, pra ke kontesti i personalitetit. Ndërkohë që nuk është një garë personaliteti, është një garë presidenciale e mbështetur mbi një platformë të mirë fillore. Të paktën nga sondazhet kryesisht në të gjitha exit pollet e ditës së djeshme, fokusi mbi të gjitha edhe në shtetet të cilat ishin 7 shtetet më të rëndësishme, po swing states, në fakt ishte ekonomia. Pra duket se ndikimin më të madh ka patur ekonomia, demoralizimi i situatës së Shteteve Bashkuara të Amerikës, rritja e inflacionit, fakti i suksesit të 4 viteve qeverisë të Trumpit. Pra, pse mendon që ishte ekonomia, nuk u ka interesuar imigracioni, të drejtat e njeriu, të drejtat e grave, etj. Apo... Në fund të ditës, njeriu është një qenie pragmatiste. Ai do të ketë më shumë ushqim mbi tryezë, do të ketë çmime energjie më të ulta. Çmimet e karburantit në Amerikë, amerikanët ankohen, unë shkoj 2-3 vit në Amerikë dhe ankohen për çmimet e karburantit. Taksa krahasuar me çmimet tona nuk diskutohet, po imagjino domethënë problemet që ata kanë atje. Pa. Dhe imagjino se sa shumë duhet të bremzojnë ne këtu me jemi vendi 8 në botë për çmimin më të lartë karburantit në botë, në vend Shqipëri. Gjithsesi, ekonomia është çështje kryesore dhe me ekonominë, platformën ekonomike të Trumpit, kjo ngjalli gjithashtu edhe polemika të rënda, të mëdha në Evropë. Pra Franca, Gjermania e kundërshtuan kandidimin e presidentit Trump. E vërtetë është. Veçanërisht për shkak të taksave në ngritje që ai propozoi që në fillim fare ndaj produkteve europiane ose kineze, 60% për Kinën, ëh, që do të hynin në Shtetet Bashkuara të Amerikës, por kjo pritej sepse një president konservator në thelb sovranist, së pari do të rregulloj punët e shtëpisë vet.